Në fakt, po, ok, do të flasim për një çift vërtet shumë simpatik të showbizit. Kur kthehesh në studio pa përgatitur. A ke shumë si vide u lo kote? Ja mërë, ja pret. Se del të prej situatet. Bukur fort. Për rrezar dashur dhe ne kemi fjallën. Këngëtarja dashur ka disa di që ndodhet me pushime në Greqi. Ajo ka u tup. Prap ti në Greqi. Ajo ka u tuar drejt vëndi fqinë së bashku me bashortin e saja gjithë do dhe. Jo, nuk ja them dot. Së bëhet, e t'ja të vesh. Në shakete me... Virginia. Erman Hoxha, blerta. Ashtë Erman Mamaci, mor së Erman Hoxha. Jo, përse këtë ro. Nga pushimet luksoze, në fakt Rezarta nuk ka nguruar që në Instagram të postoj foto e video të ndryshme. Ajo ka ndarë me ndjekësi disa poza mjaft të bukura ku ajo shfaqet në super forme rroba banjoje. Por dua të të pyese, gjendo se se Rezarta Hoxha punon edhe diku tjetër. Mendova se të mësojë e gjenë do të sakile është Rezarta. Për hirë se vërtetës duke si një nuse dhe si rejnë plajë. Por shë nuk e gjej do të se ku punon të kontirë. Te ku i siel si shijakut në fakt. Blerta kemi folur për këtë. Ta mësosh, ta mbash më. Mos të them më. Se të pyesim edhe për mësime të... Ashtu, po, bëjmë për sërritje. Po, pastaj. Në fakt, Rezarta Shkurta ka vendosur që në Insta Story të postoj një mesazh që i ka ardhur nga një ndjekse. Je sigur, dhe më thënë do të pyesja mendon se e kanë komplimentuar, i kanë bërë kritik, diçka e tillë, ndoshta çfarë mendon se i ka shkruar kjo ndjekse? Nuk besoj kritika, nuk do të ketë diçka për kritika, por varet pastaj janë dëshirat e gjithë secilit në këtë rast. Pam i ke thënë burrit tënd të mos pranoj asnjë vajzë në Instagram apo si është puna? I shkruan vajza, e cila ka shoqëruar shkrimin edhe me një zemër në ngjyrë të verdhë. Pra ja ka shkruar Rezartës, se bravo si duket. Bravo i qof, domethënë në këtë rast, nëse ka lejuar asnjë femër, bravo. Por Rezarta nuk e kalon pa përgjigje, madje nuk i ka kthyer përgjigje në mënyrë private, por bisedën e ka postuar në Insta Story dhe duke etiketuar Ermalin, bashortin e saj, të cilit i thotë ta pranoj vajzën. Ermal Hoxha pranoj e vajzën. Nja të zgjidha problemin shkruan në Rezarta Shkurta teksa i ka bërë tag edhe vajzës që i ka bërë mesajë. Interesante kjo forme përgjigjes në fakt që Rezarta Shkurta ka zgjedhur për vajzën. Mos tani... ka patur ndo një gritsi aty, ndo një ndoshta inat për temi. Shiko, inat nuk besoj, por po qëfar të ke ndodhur vajzën? E ka porositur burin për para kjo. Shikon, po ta bëjmë të takun, tek, po okay, mos provosh të pranosh se. Se në kosh do të shkosh. A, është bukur, ja shikimi Ermalit në këtë rast, sikur shiko, ja, ma jo, unë, prit të zët. Të duke sikur ka shtuar pak në kilogramë, ndoshta Ermali, apo na bëhet neve, ndoshta. Se në fakt e shuajmë për ti. Ndoshta kemi të heqër pak fotun, apo jo, nuk është. Jo, jo, unë mendoj se ke ngushtuar në këtë rast. Se të dy janë qiksin kile, por në këtë rast Rezarta më tonifikuar paksa. Okej, do të shkojmë tek Onat Majki dhe Kozman Amore.